Kryeministri Edi Rama ka bërë disa ndryshime të reja në kabinet ku janë emëruar 5 zëvendës ministra të ri. Nga detyra janë larguar 2 zëvendës ministret e turizmit, Vilma Bello dhe Almira Gjembulla. Në vend të tyre janë emëruar Ilva Gjuzi, zëvendës ministre e turizmit dhe midisit dhe Sofian Jaupaj. Jaupaj mbante më herë detyrën e drejtorit për çështjet ekonomike dhe shërbimin mbështetës te Ministria e Turizmit. Po ashtu ndryshimi janë bërë edhe në Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, ku është larguar nga posti zëvendës ministri Endrit Yzeiraj, duke u emëruar si zëvendës ministër për Evropën dhe punët e jashtme. Në postin e zëvendës ministrit të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit është emëruar Blerta Rama. Në Ministrinë për Evropën dhe punët e jashtme është emëruar Silda Çepe. Dy emërimet e reja në Ministrinë e Jashtme zëvendësojnë Besar Kadin dhe Artemis Malon, të cilët janë emëruar më herët ambasador, njëri në Azerbajxhan dhe tjetra në Kanada.